Me emrimin e saj bëri histori, kështu Kamala Harris u bëhe para grua me nëgjyrë që u emrua zë vendës presidente e shteteve të bashkuara të Amerikës vitin e kaluar. Me të marrë këtë post, ajo mbajti një fjalim që ishte inspirues për shumë vajza e gra. Office... Por diri sa unë jam grua ja e parë në këtë zyrë, unë nuk do të e fundit, sepse gjdo vajze vogël që po shikon sante, po e shes që ky është një vend i mundësive. E nuk dhjet nëse Haris ishte inspirim, vetë diçka në gjashme të djelë u dëgjua edhe në kuvendin e Kosovës. Me të marë votat e mjaftushme për presidente, Vjosa Osmanis, që kurse zëvenc presidentja e Shëbave, një pjes nga fjalimi sa i gjatë, ishte përplot me përësi për vajzat e gratë. Për të gjitha vajzat e vogla që mund të jenë duke na shikuar në këto momente, shpresoj që ju për herë të ambani në mend këtë që po e them tani. Vajzat e kanë vendin vetëm aty ku ato vetë dëshirojnë, aty ku ato gjdo natë ndërrojnë, aty për çka ato punojnë fort e me zellë. Fjalimi i presidentës së vendit, u prit fort mirë, është fjolla muqaj aktiviste të drejtave të njeriut, e cila thot se u emocionua nga jo që tha Osmani. Për vajzat e reja, për gratë, Um, është një fjallim shumë frimzuës edhe, uh, edhe njëherë nga th ka theksu faktin që nuk duhet dërzohemi. Kjo e fundit thot se me zgjedje në Osmanit si presidente i janë forcuar edhe më shumë ambicjet. E di që tani për mu dyrët janë të hapura, për mu dhe se cilën gjithdo vajzë, për gjithdo loj profesioni, për gjithdo loj aktiviteti që ne e dëshirojmë. Fjalimi të parës së shtetit u pëlqyje edhe nga gra tjera të kryet qytetit. Se si ka motivu se së dhe mos vajza shqiptare jenë jenë an, të anashkallume. Vjosa Osmani është presidentja e dytë grua e zxedhur në Kosovë, para saj këtë post e gëzën të presidentja Atifete Jajaga.